dhe stretin në kuptimin e sigurisë. Nuk kemi një rajon kuptimin e vërtet fjalës, sepse kemi Kroacinë, Shqipërinë që u ndërsuan 2009-ën, Malin e Zi që mori ftesën dhe nënshkroi protokollin e antarësimit, por siç e theksova edhe në fjalën time, kemi një vend të rëndësishëm në Ballkan siç është Serbia që ka një qasje neutrale dhe jo angazhuese, kemi një proces të ndaluar tashmë në Bosni, një proces i cili për fatkeq duket se po shkon pas në rastin e Maqedonisë dhe ende nuk kemi një perspektivë të qartë të një marrëdhënie të institucionalizuar mes Kosovës dhe NATO-s, qoftë ky në trajtin e një partneriteti apo një forme tjetër sui generis. Dhe rreziku ekziston që vakumet e sigurisë të çiftzuara me proceset e ngrira të demokratizimit që vijnë re në disa pjesë të rajonit ton, të kthehen potencialisht në zona gri për sigurinë e rajonit dhe të kontinentit. Faleminderit.